javët e pushimeve të gjata dimërore për shkollat kanë bërë të qartë për të gjithë shqiptarët se qeveria Edi Ramës është qeveria më e keqe që ka pasur ndonjëherë Shqipëria. Në tre javë, qeveria bëri vetëm pushim. Bëri turizëm luksos me mish me flori në restorantin më të shtrenjt në Dubai e nuk mori as edhe një mas për të siguruar mësim në kushte minimale për nxënësit dhe mësuesit. Madje i gënjeu edhe një herë mësuesit edhe për rritjen e pagave. Në mënyrë të përsëritur po provohet se Edi Rama nuk ka asnjë plan për të përballuar efektet e pandemisë në arsim. Dështim total për sigurimin e kushteve për mësim fizik në shkolla, dështim për mësimin online, dështim edhe për mësimin e alternuar. Për fat të keq, udhëzimi vetëm i qeverisë sot ditë për të mbrojtur nga Covid është vetëm hapja dhe mbyllja e dritareve të shkollave në temperatura që shkojnë edhe minus disa gradë.